Mbrëm Beogradi përjetoi momente të rënda. Paknaqësia qytetare me regjimin e Vučićit shpërtheu pas vjedhjes së votave në Beograd më 17 dhjetor. Kjo protest, si që shkruan edhe Nova, ishte spontane dhe u bë para asamblesë së qytetit të Beogradit. Pas protestës, asamblesë ndryshëm opozitar provuan të futen me forcë në asamble, por nuk u lan nga gjandarmëria që përdori metoda të dhunshme. Numri të plagosurve nuk dihet ende, por si pas pamjeve duket se ishin goxha shumë. Policia e kishte rrahur pa mëshirë protestuesit. Gjashëm si që në ndodhë të neve në vitet 90 me policinë e Miloševićit. Presidenti autoritar Sërb Vučić e bëri një fjalim dramatik më pas. A ju shprejt që s'po ndodhë asë një farë revolucioni në Sërbi. Më pas, a i do të nënkuptonte që protesta ishte skenari përgaditur para prakisht. Opozita ka paralajmëruar se do të vazhdoj me veprimet e saj. Në anën tjetër, as regjimi Vučićit nuk duke se do të lëshoj pe në shpaljen e zgjedhjeve të reja në Beograd. Kujtojmë se fatkeqësisht koalicioni Vučićit fitoi përsëri në zgjedhjet e Serbisë, por duket se kësaj here opozita po bën çmos t'ia qierë masken e demokratit të rem. Dhe deri tash duket se po ka sukses.